është një porosi e veçantë që ka ardhur nga një shok nga Gjermania. Natyrisht, edhe kjo dhuratë e sofrës është po nga ai. E ne tani do të përshëndesim këtë eveniment të zotëria Ardi Orllatit. Ai vjen nga shoku ynë Skender Ungaj, nga Lumbardi i Deçanit, i uron avniut edhe gizedhes partisën e djarit, Renes, edhe blinere si të gjatë të lumë tërsa marit me borë, qiftim të rëshikot. E ju sa vëndëruar, pra përshëndetit për zemër ta nga kjo shoki juni që li nuk pa mujtër me ardhë dhe engas për këtë rast e ka kërkuar edhe kongën, se naturisht nga sofrën e kërkuar me tjera kongë, po kësaj rrëndë të shkojmë me unë e kam një shok, sepse e kemi shok, nuk ka mujtë me ardhë, do e bëjmë qetim. A është ashtu dhe? Ha pra, hajde, maestro, hash! Zoti i dashur për recet, shoku ton, Skender Ungaj nga Lumbardi dhe kjo ndrat, kjo dashfra, vjen nga aji. Aje ka prosit nga Gjermania. Zoti për recet, të mira, angzime, Skender Ungaj, ta këthevshim. E tani, Zoti shpistu.